E trisht, të gjithë e thërisnin Lali ndahet nga jeta Burnesha, njohur shqiptare që kishte marrë edhe vëmendjen e medjave ndërkombëtare. Është ndarë nga jeta në moshën 69 vjeç. Burnesha Diana Rakipi, mjaft e njohur në vitet e fundit përmes medjave. Një atak kardiak i ka marrë jetën Burneshës, e cila u bë njohur prej historisë së saj teksa në Durrës, ku ajo jetonte, njihej edhe me pseudonimin Lali. Edhe media të ndryshme ndërkombëtare ishin interesuar për të mësuar historinë e veçantë jetës së Diana Rakipit, që e detyruar nga rrethana të ndryshme dhe nga zakonet e hershme shqiptare, por edhe për zgjedhjet e saj që bërë Burnesh. Ajo ishte shumë e njohur në Durrës dhe ishte një personazh shumë i dashur në këtë qytet. E moshuara qëndronte më së shumti me të rinjtë, të cilët e kishin pranuar ashtu siç ishte dhe e kalonin kohë me të, si dhe ndihmonin sa herë që kishte nevojë. Diana ishte vetëm një prej burneshave në Shqipëri. Ajo ishte një dëshmie gjallë e zakoneve të hershme shqiptare. Diana nuk krijoi dot një familje, por në intervistat e dhëna për media tregon se nuk ishte pengje në jetë dhe se ishte krenare për zgjedhjen që kishte bërë. Ajo ka lindur në Tropoj.